Një tjetër skandal ndodhi në bashkinë e Vaudens. Personat të cilët janë punësuar në administratë marrin rroga pa shkuar asnjë ditë të vetme në punë. Rasti flagrant është i Kushërit, kryebashkiakut të bashkisë Vaudens. Dejes Babani, I cili prej 16 muajsh është paguar si shofer me shumën 6.600.000 lekë pa u paraqitur asnjë ditë të vetme në punë. Fillimisht ky punojës fiktiv është punësuar për 3 muaj si specialist shërbimesh në administratë. Nga muaj tetor I vitit 2019 deri më tani. Ndërsa me pas është emëruar si shofer tek sektori I shërbimeve, por që asnjë ditë nuk është parë në automjetin e bashkisë Vaudens për të shërbyer qytetarëve të saj. Nepotizmi dhe korrupsioni kanë zënë vend në bashkinë e Vaudens, ku dhënja e rrogave persona pa u paraqitur në punë asnjë ditë janë bamirësia e titullarit të bashkisë për familjarët e njerëzit të tyre të afërt. A thua se institucioni I bashkisë është pronë private dhe me të mund bëhet gjithçka që dëshiron. Institucionet publike, si dhe bashkia, funksionojnë bazë ligjeve dhe çdo veprim ndjek procedurat përkatëse. E jo sipas dëshirës apo kërkesave të personave të ndryshëm. Si rastin fjalë janë me 10 persona që sigurojnë pagesa mujore konsiderueshme, si shpërblime të ndryshme, por profesionalisht dhe teknikisht nuk japin asnjë rezultat në punë. Marrja në punë e këtyre personave nuk mbështetet në kriteret ligjore, duke respektuar procedurat për institucionet publike të qeverisë vendore, por bëhet vetëm me militant dhe punojës familjar, që tashmë janë bërë rrugë për drejtuesit e bashkisë Vaudens. Ne nuk do të tolerojmë që disa uzurpues të abuzojnë me taksat e qytetarëve tanë, duke keq qeverisur e shpëdëruar të ardhurat duke I përdorur ato në interesin e tyre.